Bashkimi Europian financon asistencë teknike për projektin e menaxhimit të ujrave të zeza në Durrës. Projekti synon të përmisoj kushtet e jetesës dhe mjedisin bregdetar për 350.000 banor të qarkut të Durrësit, në përmjet ndarjes së rjetit të ujrave të zeza dhe kanalizimeve në këtë qark, rikuperimin e prurjeve të ujrave të shiut në impiantin e trajtimit të ujrave të zeza, për të shtuar në maksimum vëllimin e ujrave të zeza dhe ngarkesën biologjike drejt dy impianteve ekzistuese të trajtimit të ujrave të ndotura, duke i shfrytëzuar ato në kapacitetin maksimal për të trajtuar vetëm ujrat e ndotura, duke anashkaluar kështu ujrat e bardha, ato të shiut. Ai do të përmisoj cilësinë e trupave të gjallësave në rajon dhe detin Adriatik, duke ndikuar kështu pozitivisht në biodiversitetin, përshtatje ndaj ndryshimeve klimatike dhe turizëm për zhvillim ekonomik. Projekti asistencës teknike, struktura e investimeve për Ballkanin Perëndimor për menaxhimin e ujrave të zeza në Durrës, u konkretizua më 25 maj në Tiranë me pjesëmarrjen e aktorëve kryesor, duke përfshirë Ujësjellës Kanalizime Durrës, Agjencinë Kombëtare të Ujësjellës Kanalizimeve dhe Infrastrukturën e Mbetjeve, Agjencinë Shtetërore për Programin Strategjik dhe Koordinimin e Asistencës, Delegacionin e Bashkimit Evropian dhe përfaqësues të projektit. Rjetet e grumbullimit të ujrave të zeza në qytetin e Durrësit janë të vjetra, të ndërtuara me tubacione betoni të prirur për kullim, nuk ka pjertësin të dendur dhe shpesh bëhen objekt bllokimi. Shumica e sistemeve të grumbullimit të kanalizimeve janë të kombinuara të mbledhin ujrat e zeza së bashku me ujrat e shiut. Vëllimet të konsiderueshme të ujrave të zeza po derdhen në det për shkak të shkallës së dobët të lidhjes, infiltrimin e ujrave të zeza dhe vërshimeve gjatë ditëve me shi.